Pandemia e COVID-19 e cila gjuniozoi botën përballi popullatën jo vetëm me pikpyetjet e shumta që lidheshin me virusin e ri dhe rrezikshmërinë, por edhe me infodemin. Informacionet e rreme e të paverifikuara të shpërndara në rrjetet sociale ndikuan shumë negativisht në fushatat sensibilizuese të secilës hallk të sistemit shëndetësor. Kështu u shpreh një ndër përfaqësueset rajonale të Organizatës Botërore të Shëndetësisë, Kristina Salvi, e cila tha se vërtetimi fakteve është shumë i rëndësishëm. Infodemia ka qenë një problem vete gjatë kohës së COVID-19 në çdo vend të botës. Informacionet e ndryshme dhe të pasakta ishin të pranishme që në fillimet e pandemisë. Veçanërisht, informacionet në rrjetet sociale përbënin një problem vete. Verifikimi i fakteve është shumë i rëndësishëm në ditët e sotme. Ne ishim përballur më herët me Ebolan, Zikan, por nuk ishim përballur me një situatë të tillë si kjo e pandemisë së COVID-19. Për të shmangur çdo informacion të rrem, duhet të referohemi vetëm personave përgjegjës dhe jo atyre që nuk i përkasin fushës. Keq informimi në rrjetet sociale, kryesisht i fushatës së vaksinimit, pati ndikimin e saj. Në të tilla situata duhet të inkurajojmë popullatën që të respektojë masat e përcaktuara nga autoritetet shëndetësore. Ajo çfarë duhet të bëjmë është t'i dëgjojmë njerëzit, të kuptojmë cili është perceptimi i tyre për pandeminë dhe ne duhet të përforcojmë mesazhet e duhura që i përshtaten disi perceptimit të tyre për pandeminë. Konferenca e sotme e përfaqësuesve të Organizatës Botërore të Shëndetësisë në vendet e Ballkanit Perëndimor ishte e para që u zhvillua dhe rrugëtimi i saj do të vazhdojë edhe në vendet e tjera fqinja.